Kristjan Asllani është në udhëkryq gjatë kësaj vere, pasi nuk ka ende të qartë se ku do të vazhdojë karriera e tij. Nëse një vit më parë ishte mesfushori ai që i diktonte kushtet Interit për një largim të mundshëm nga zikaltrit, tani janë këta të fundit që diktojnë gjithçka, duke i krijuar jo pak probleme futbollistit. Sipas mediave italiane, vendimi i Interit është që të shesë përfundimisht kartonin e Asllanit dhe jo të lejojë më huazimin me të drejtë blerje. Ka disa klube të interesuara për të transferuar mesfushorin, mes të cilëve Cagliari, i cili ka kërkuar informacione rreth tij. Por përgjigja e Interit ka bërë që diskutimet të mbyllen shpejt, pasi kampionët e Italisë kanë bërë të qartë që kërkojnë rreth 10 milionë euro për kartonin e mesfushorit. Kjo është një shifër shumë e lartë, të cilën sardët nuk e përballojnë dot dhe për këtë arsye janë tërhequr menjëherë. E njëjta situatë ka bërë të tërhiqen edhe klube të tjera, dhe kujtojmë se edhe Beshiktashi ka cilësuar të papërshtatshme klauzolën prej 11 milionë eurosh të Interit që kishte në kontratën e huazimit. Ndaj për momentin, Asllani është në ajër sa i përket të ardhmes, dhe i mbetet të shpresojë që zikaltrit të ulin kërkesat për të, pasi përndryshe rrezikon të mbetet si spektator në klub. Kombëtarja shqiptare vazhdon të konfirmojë rritjen e saj jo vetëm në fushën e lojës, por edhe në aspektin ekonomik. Sipas të dhënave të fundit të vlerave të tregut, kuqezinjtë kanë një vlerë të përgjithshme prej 88.8 milionë eurosh. Mesfusha rezulton në reparti më i kushtueshëm i ekipit, ndërsa disa prej futbollistëve më të rinj të kombëtares vijojnë të rrisin ndjeshëm vlerën e tyre në tregun evropian. Në krye të listës qëndron Anis Mehmeti, i cili është aktualisht lojtari më i shtrenjtë i skuadrës, ndërsa në fund të renditjes gjenden futbollistë me eksperiencë dhe role më të kufizuara në përfaqësuese. Më të shtrenjtët. Në krye të listës së futbollistëve më të vlefshëm të kombëtares shqiptare renditet Anis Mehmeti me një vlerë tregu prej 15 milionë eurosh. Sulmuesi i krahut dhe mesfushori ofensiv po kalon një moment të rëndësishëm në karrierë dhe konsiderohet aktualisht aseti më i kushtueshëm i kuqezinjve. Pas tij vjen Kristjan Asllani me 12 milionë euro. Mesfushori organizator mbetet një nga lojtarët më të rëndësishëm të Shqipërisë dhe një nga emrat me potencialin më të madh për të rritur më tej vlerën në vitet e ardhshme. Podiumi plotësohet me sulmuesi Mirlind Daku me 9 milionë euro, i cili ka fituar terren falë paraqitjeve të mira dhe golave të shënuar. Më pas vijnë Mario Mitaj me 6 milionë euro dhe Armando Broja me 5 milionë euro. Lista e 10 futbollistëve më të shtrenjtë plotësohet me Luis Hasa dhe Kristian Shpendi me nga 4.5 milionë euro secili, ndërsa Berat Gjimshiti dhe Myrto Uzuni vlerësohen me nga 4 milionë euro. Në vendet pasuese renditen Julian Shehu me 3.5 milionë euro. Vlerat më të ulta. Në anën tjetër të renditjes gjenden lojtarët me vlerat më modeste të tregut. Mbrojtësi Naser Ali rezulton futbollisti me vlerën më të ulët mes emrave të paraqitur me 300.000 euro, pas tij renditet portieri Pano Qirko me 400.000 euro. Simon Simoni, Arlind Ajeti dhe Bujar Pllana kanë secili nga 600.000 euro vlerë tregu, ndërsa portieri Alen Sherri vlerësohet me 800.000 euro. Këto shifra nuk reflektojnë domosdoshmërisht rëndësinë e tyre në grup, por lidhen kryesisht me moshën, kampionatin ku aktivizohen dhe perspektivën e shitjes në tregun ndërkombëtar të transferimeve. Vlera sipas reparteve. Analiza skuadrës sipas reparteve tregon qartë se forca ekonomike e kombëtares shqiptare ndodhet në mesfushë. Ky repart ka një vlerë totale prej 43.6 milionë eurosh, duke përbërë pothuajse gjysmën e vlerës së përgjithshme të ekipit. Sulmi renditet i dyti me 26.9 milionë euro falë emrave si Mirlind Daku, Armando Broja, Myrto Uzuni dhe Kristian Shpendi. Kjo tregon se Shqipëria ka ndërtuar një repart ofensiv me potencial të konsiderueshëm për të ardhmen. Mbrojtja ka një vlerë totale prej 16.5 milionë eurosh, ku peshën kryesore e mbajnë Mario Mitaj dhe kapiteni Berat Gjimshiti, ndërkohë portierët përfaqësojnë repartin me vlerën më të ulët me vetëm 1.8 milionë euro në total. Kur analizohet përbërja kombëtare shqiptare nga aspekti financiar, bie në sy dominimi mesfushës, e cila përfaqëson repartin më të vlefshëm të skuadrës. Futbollistët e këtij sektori arrijnë një vlerë totale prej 43.6 milionë eurosh, gati gjysmë e gjithë vlerës së ekipit. Prania e emrave si Anis Mehmeti, Kristjan Asllani dhe Luis Hasa ka bërë që mesfusha të jetë zemra jo vetëm e lojës së kuqezinjve, por edhe e pasurisë së tyre në tregun e transferimeve. Pas mesfushës vjen reparti ofensiv, i cili kap shifrën e 26.9 milionë eurove. Sulmi shqiptar vazhdon të mbështetet te lojtarë me potencial dhe eksperiencë, ku spikasin Mirlind Daku, Armando Broja, Myrto Uzuni dhe Kristian Shpendi. Vlera e lartë e këtij reparti tregon se Shqipëria disponon alternativa cilësore në fazën sulmuese te lojtarë që mbeten të kërkuar në tregun europian. Mbrojtja renditet e treta me një vlerë totale prej 16.5 milionë eurosh. Pjesa më e madhe e kësaj shifre mbështetet te Mario Mitaj dhe kapiteni Berat Gjimshiti, dy futbollistë që përfaqësojnë siguri dhe eksperiencë në prapavijë, edhe pse mbrojtja nuk arrin nivelet e mesfushës dhe sulmit në aspektin ekonomik, ajo mbetet një nga pikat më të qëndrueshme të skuadrës kombëtare. Në fund qëndrojnë portierët me një vlerë të përgjithshme prej 1.8 milionë eurosh. Alen Sherri, Simon Simoni dhe Pano Qirko formojnë repartin me vlerën më të ulët në ekip megjithatë diferenca financiare nuk pasqyron domosdoshmërisht rëndësinë e tyre në fushë. Në total kombëtarja shqiptare arrin vlerën e 88.8 milionë eurove ndërsa mosha mesatare prej 27.4 vjeç tregon se kuqezinjtë kanë arritur një ekuilibër mes eksperiencës dhe potencialit për të rritur më tej vlerën e tyre në vitet e ardhshme. Në ndeshjet e shtatorit me shumë gjasa do të ketë afrime të reja ku priten lojtarë që mund të debutojnë dhe shanset janë që vlera e kombëtares në treg të ulet për shkak se mund të vijnë lojtarë të rinj në moshë dhe që ende nuk janë konfirmuar.